Çështja e pronësisë vazhdon të marrë sërish shtihet njerëzish. Dy familje në Gjirin e Lalzit në Durrës me mbiemër bushqe janë konfliktuar me njëra tjetrën. Si pasojë përplasjes fizike, gjarja ka degeneruar deri në përdorim të armëve, ku për rrjedhoi tre vëllezër janë qelluar me armë zjarri, ndërsa njëri prej tyre ka ndërruar jetë. Mësohet se njëri nga vëllezrit, Albert Bushi, 25 vjeç, i cili është dërguar me shpejtësi në spital, nuk ka mundur të mbijetojë plagëve të marra. Ndërsa burimet nga vendngjarja bëjnë me dije se pasojë këtij konflikti është edhe vëllai i tij, 19 vjeçari Lorenz Bushi, i cili është në gjendje të rëndë për jetën. Policia ka shkuar menjëherë në vendngjarje ku ka identifikuar tre autorët e plagosjes dhe ka arrestuar dy vëllezrit, Edmond dhe Xhevahir Bushi, si dhe ka shpallur në kërkim vëllain e tretë, Bledar Bushi, i cili mund të largohej nga vendngjarja. Forcat rinia ka rrethuar pyllin ku mendohet të fshehur autori i tretë i tragjedisë. Sipas dëshmitarve, në momentin e ngjarjes të dyja familjet ishin duke mbledhur bollçe pishe në Gjirin e Lalzit, ku dyshohet se janë konfliktuar për ndarjen e zonës. Shumë familje në zonën e Ishmit mbledhin bollçet e pishave në këtë periudhë, për të shitur ato si bimë medicinale në treg.